Në fillim të kësaj konference, nën kryetari Lëvizjes për Drejtësi, Beni Kizulli tha se afaristët prizrenase në brendi të qytetit po përballen me një krizë të rëndë dhe se ndodhet para dorëzimit nga telashet e funksionimit të tyre që janë krijuar para forcave të para politike, si dhe shtoi se kryetari Haskuka i komunës së bashku me kabinetin e tij, këtë duhet ta trajtoj si çështje etike, sepse me përkrahjen e institucioneve lokale, afarizmi në qytet mund të tejkalojë edhe këtë sfidë, tha ai. Tema për të cilën para juve do të përqendrohem është kriza e afaristëve në qytet, në veçanti afaristëve që kanë funksionuar pavarësisht sfidave para dhe pas okupimit. Fjala është për afarizmin që është duke u zhvilluar në rrugën Adem Jashari, i cili është në prag të dorëzimit nga kriza e krijuar prej forcave parapolitikës. Kryetari i komunës së bashku me kabinetin e tij këtë duhet të trajtojnë si çështje jetike. Ne vazhdojmë të besojmë se me përkrahjen institucionale, lokale, afarizmi në qytet edhe kësaj rrade mund të tejkaloj këtë sfidë. Përndryshe, pronart e lokaleve do të shëndrohen në punëtor në qendrën tregtare, ndërsa punëtorët e tyre do mbesin në rrugë pa punë. Lidhur me këtë gjendje të rëndë të afaristëve, nën kryetari Lëvizjes për Drejtësi, Beni Kizolli, thotë që ky organizëm propozon që rruga Adem Jashari të shëndrohet në shesh, duke dhënë arsyetimet se kjo zonë do të jetë më e frekuentuar nga këmbësorët, do të krijohet kombinimi i veprimtarive, do të rikthehet vëmendja qytetarëve për këtë zonë dhe se do t'ju rikthehet epiteti i lokaleve. Propozimi ynë është shëndrimi i rrugës Adem Jashari në sheshin Adem Jashari. Në këtë drejtim për të arsyetuar propozimin ton, dëshirojmë të theksojmë masat që duhet të marrim edhe në aspektin organizativ, por edhe në atë infrastrukturor. Me shëndrimin e rrugës Adem Jashari në sheshin Adem Jashari, pra me statusin e sheshit, kjo zonë do të jetë më e frekuentuar nga këmbësorët. Do të krijohet kombinimi i veprimtarive në këtë zonë, do të rikthehet vëmendja e qytetarëve për këtë zonë, do të rikthehet epiteti i lokaleve. Nën kryetari Kizolli tha më tej se si për forcimin e jetësimit të masave të lartë përmendura, propozojmë që në parkingun prapa shtëpisë së bardhë të rritet kapaciteti duke shëndruar parkingun në parkingje non toksore, si dhe funksionalizimin hapësirës përballë qendrës sportive për të siguruar alternativë për parkingjet në këtë zonë të qytetit, tha ai. Si për forcim të jetësimit të masave të lartë sekura, propozojmë që në parkingun prapa shtëpisë së bardhë të rritet kapaciteti duke shëndruar parkingun në parkingje nën toksore. Kjo hapësirë mund të na sigurojë neve një kapacitet prej 250 veturave, e cila është parafërsisht barabartë me kapacitetin e përgjithshme të gjithë parkingjeve që veprojnë në qendra historike të qytetit. Madje në vitet e fundit kjo veprimtari ka ushqyer kulturën e rënimit të objekteve të trashëgimisë kulturore vetëm për të krijuar hapësirë për të zhvilluar këtë veprimtari. Një plotësim do të ishte edhe funksionalizimi i hapësirës përballë qendrës sportive. Pra, këtë hapësirë, këtë zonë mund të shëndrojmë në parkingje. Me orientimin e qarkullimit të veturave në këto dy parkingje. Fillimisht në segmentin prej komunës deri tek hamami, nuk do të kemi atë mbingarkesë të qarkullimit. Drejtuesit të kësaj lëvizje në Prizren thanë se do të jenë mjaft aktiv në trajtimin e shumë çështjeve të cilat i shqetësojnë qytetarët prizrenas.